Muaj prej lansimit sa të kam dasht u përshyje dhe u komentua kogja shumë edhe për këngën, por edhe për klipin në të njëjtën kohë. Ti ishe i knaqur me finalizimin? Unë të jemi sinqert, asnjëherë nuk knaqem. Megjithatë, ishte kënga ka pas shumë sukses, sidomos në Tiranë, se në Kosovë nuk pata mundësi ta lançoj këngën, e të vija, ta promovoja, e dhe promovimi bën pjesë.